10 shtetas të Kosovës kanë mbetur të ngujuar në Greqi. Ata dje kanë tentuar të kthehen në Kosovë përmes kufirit të Greqi-Maqedoni, por nuk është lejuar të kalojnë, nga që Maqedonia e Veriut i ka mbyllur dje të gjithë kufin toksor. Në kufi ua kanë kërkuar një dokument për të konfirmuar se nuk do të qëndrojnë në Maqedoni, por të kalojnë vetëm transit. Ata po qëndrojnë në një hotel në Greqi, 1 kilometër pranë kufirit. Jemi 8 me grupin tanë, po tash erdhen edhe 2. Për koincidencë dhe këtë pas kanë pas fluturim nga Jordania në Selanet. Ministri i punëve të brendshme Naqe Çulev tha se rreth 200 qytetarë të huaj po presin që të hyjnë në Maqedoninë e Veriut dhe se po kërkojnë zgjidhje sa më të shpejtë problemit. Kemi parlajmërime se janë drejtuar për të hyrë në Maqedoni mbi 200 persona me autobus dhe automjete private. Për arsye të ndryshme, ata janë bllokuar nëpër pika kufitare të ndryshme dhe policët kufitar janë në kontakt dhe koordinim të vazhdueshëm me Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Ministrinë e Shëndetësisë dhe pritet që gjatë ditës të arrijnë. Burimet të televizionit 21 nga Ministria e Punëve të Jashtme të Kosovës thonë se ky dikasteri ka emrat e 8 personave konkret që ndodhen në Greqi, por jo vetëm të tyre, ka emra edhe të shumë shtetasve tjerë të Kosovës që gjenden në situata të tilla dhe po punon që në afat sa më të shpejt të arrihet zgjidhje në interes të të gjitha palëve. Me situatën janë të njoftuar edhe Ministria e Punëve të Jashtme e Maqedonisë dhe Ambasada e Kosovës në Maqedoni. Të dy institucionet shtetërore në kontinuitet po e ndjekin situatën dhe sa po të jetë mundur, banorët e Kosovës do të lejohen të shkojnë në vendlindje.